Një hap historik u hodh në Davos të Zvicrës, ku firmos statuti për bordin e paqes. Kreu i bordit, presidenti amerikan Donald Trump, qëndroi krah liderëve nga gjithë bota në nisjet e asaj që pritet të jetë një strukturë e rëndësishme ndërkombëtare për të mbikëqyrur Gazën dhe jo vetëm. Trump tha se liderët pjesëmarrës në bord kanë një potencial të madh dhe i quajti secilin prej tyre një mik të tij. Kreu i Shtëpisë së Bardhë shprehu ambicjet që ky bord të bashkërendohet me Kombet e Bashkuara, që do të ishte një organizim unik ndërkombëtar. Mendoj se mund të përhapemi në gjëra tjera, ndërsa kemi sukses me Gazën. Pasi ky bord të formohet plotësisht, mund të bëjmë pothuajse çdo gjë që duam. Do të punojmë në bashkëpunim me Kombet e Bashkuara. Mendoj se kombinimi i bordit paqes me llojin e njerëzve që kemi këtu, së bashku me Kombet e Bashkuara, mund të jetë diçka shumë unike për botën. Krah Donald Trump për të firmosur statutin e bordit, qëndruan lider nga vende të ndryshme që ndërmjetësuan për arritjen e armëpushimit në Gaza. Mes tyre, edhe Turqia, Katari dhe Egjipti, vendi ku nënshkrua marrëveshja për fundin e konfliktit 2 vjeçar. E pranishme ishte edhe presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, e cila pranoi ftesën për t'u bashkuar bordit dhe pati një takim të jetë miqësor me presidentin amerikan. Ali Shaf, që do drejtojë Komitetin Kombëtar për Administrimin e Gazës, një organ me teknokrat palestinez, njoftoi ndër të tjera se së shpejti do të hapet pika kufitare e Rafah në të dy anët, pra nga Egjipti dhe nga Gaza, siç ishte parashikuar në marrëveshjen e armëpushimit. Ndërkohë, në pamjet që u zbuluan nga Jared Kushner, një nga negociatorët për paqen dhe antari i rëndësishëm i bordit, synimi është që enklava palestineze të shndërrohet në një zonë të rëndësishme turistike.